Korrupsion e ka origjinën në manipulimin e zgjedhjeve dhe votës së lirë. Rama e ka kapur pushtetin me zgjedhje të manipuluara dhe me propagandën e mediave që janë në funksion të pushtetit të tij. Njëkohësisht, Rama ka korruptuar me demagogjinë e tij edhe faktorin ndërkombëtar. Shumë media ndërkombëtare kritike ndaj Ramës censurohen. Sipas jush, si arrihet të përmbyset kjo situatë që ka forcuar pushtetin e Ramës? Dhe pyetja tjetër, a e fiton SPAK besimin tuaj nëse arreston Edi Ramën për korrupsion? Shumë faleminderit për pyetjet. Së pari, ju garantoj se ato që quhen autokraci elektorale, domethënë regjime që nuk bëjnë zgjedhje, por zhvillojnë farsa, apo diktatura autoritare, pra regjime që pranojnë pluralizmin, por e shtypin pluralizmin, siç bëri Edi Rama, se këtu njerëzit hutohen. Të arrestosh tre liderë të opozitës në vitin elektoral, liderët e partive kryesore, tre partive kryesore opozitare, në dy t'i arrestosh dhe tjetrin ta vesh ndjekje penale në vitin elektoral, do të thotë de facto të japësh një goditje tmerrësisht të rëndë opozitës dhe opozitarizmit, të përdorish institucionet për të shtypur pluralizmin. Kështu që, cila është zgjidhja? Zgjidhja është Nepali, zgjidhja është Bangladeshi, zgjidhja është Madagaskari. Zgjidhja është njerëz të revoltuar kërkojnë të drejtën e votës tyre. Në qoftë se duam të votojmë të lirë. Dhe ne do bëjmë gjithçka të bindim shqiptarët për këtë. Kjo është zgjidhja kryesore. Çështja tjetër? A e fiton SPAK besimin tuaj nëse arreston Edi Ramën? Duhet të bëj një sqarim këtu. Personalisht gjithë jetën. Si njeri që ka për fe politike kushtetutën dhe ligjin, fe kushtetutën dhe ligjin, kam patur dhe kam respektin më të madh për të gjithë ata që zbatojnë ligjin. Në, në kushtet të vështira, kërkon guxim, por është respekt më i madh për ta. Qofshin ata në SPAK, qofshin ata në çdo organ tjetër. Tani do të sqaroj pak qëndrimin tim ndaj SPAK-ut. E kam sqaruar shumë herë, por e e e e theksoj përsëri. Ka njerëz dritëshkurtër, të cilët për mungesë memorie apo konceptesh mendojnë se unë sulmova SPAK-un për shkak të ta, të veprimeve që bëri ndaj meje. Absolutisht jo. Sulmet e mia ndaj SPAK-ut kanë filluar. Në momentin dhe kohën kur ky institucion amnistoi dosjet 100, 338 dhe 184. Dosjet më flagrante të krimit elektoral. Të dashur miq, këto dy dosje janë bazuar në një procedurë ligjore të përsosur me vendim regjistrime të bëra me vendim gjykate dhe kërkesë prokurori. Dhe SPAK-u në mënyrë më katastrofale, prokurorë nga SPAK-u, prokurorë, nuk mund të them të gjithë SPAK-u, i amnistuan këto. Çfarë ishte kjo? Kjo ishte kazma në themelet e pluralizmit. Kjo ishte, kjo ishte. Licensa për të shtruar krimin në votë dhe votën në krim. Siç pak a shumë e tha një bashkëbisedues më parë. Kjo ishte licencë për Edi Ramën, që bëj ç'të duash me zgjedhjet, se duhet t'i fitosh ti dhe jo opozita. Këtu nisi beteja ime me SPAK-un. Këtu ka nis. Dhe beteja ime me SPAK-un ka nis të paktën një vit para se ata të kërkonin masat ndaj meje. Dhe për ta ditë ju, të dashur qytetarë, gjatë atij viti ata bënë përpjekje të paftyra që të më rikatonin, por morën atë që meritonin. Pra, çfarë është ai që merr dosjen e krimit elektoral dhe amniston? A nuk është ai një kriminel i urryer i demokracisë, i pluralizmit, i vendit të tij? Dhe i tillë është Altin Dumani. I tillë është Kraja që ishte para tij. Së dyti, duhet, duhet të sqaroj shqiptarët. Altin Dumani është një nga emrat më të lakur, siç e dini. Por Altin Dumani ka 4 apartamente sot. Dhe unë u them qytetarëve shqiptarë, është gabim shumë i rëndë, shumë i rëndë, të mos, të mos realizosh se ç'do të thotë për një nëpunës të shtetit të ketë katër apartamente pa asnjë burim tjetër të ardhurash përveç rrogës së tij. Jam ish president, ish kryeministër. Dhe ja u them unë ju që me rrogën time, unë kam arritur, jo të blej një apartament, po kredi s'kam marrë, por të ble, të, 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 të shes apartamentin që kam patur dhe të blej një tjetër 40 metra më të madh se ai që kisha. Kjo, këto kanë qenë kursimet e mia. Unë, pa kredi në bankë, nuk mund të bleja kurrë një apartament. Pra që isha një nga rroglartit, më rroglartit e këtij shteti. Nga erdhën burimet e parave të Altin Dumanit. Nga erdhën. Së dyti, duhet t'i, t'i, duhet të qartësoj, unë s'mund të sulmoj kurrë një gjykatës, një prokuror, një hetues, një polic që zbaton ligjin, përkundrazi, nderimin më të madh për te, por nuk mund të pranoj kur shof dosjen, dosjen, po marr dosjen Toyota Yaris, në të cilin rezultoi Taulant Balla, ministër, kriminel, që bën pazare me bandën e Suel Çelës për t'ia rikthyer automjetet, që u kërkon gjykatësve që kalojani policisë që unë t'i vonoj dhe të dalin jashtë afati. Nuk mund të pranoj. Kurrë. Po marr vetëm këtë dosje, po po do i kalojmë dhe dosje tjera. Dosja në të cilën prokurorët e SPAK-ut bëjnë pazare për dhjetra mijëra euro pagesa dhe janë bashkëpunëtorë aty. Atëherë më thoni mua, në rast se ti merr dhe arreston një qytetar se në mënyrë të paligjshme ka, ka kryer një vepër dëmi prej 30-50 mijë euro, Po një prokuror që ka kërkuar 70.000 euro, që, ka ma, që s'ka pranuar 30.000, se ka kërkuar 45.000 e tjerë, çfarë është? A nuk është kjo, a nuk janë vepra krimi këto? Ku janë këto? Këto janë në sirtarin e Altin Dumanit. Atëherë, më thoni mua, cila është? Duhet të them unë, nuk duhet t'u them të vërtetën shqiptarëve? Absolutisht sikur çdo gjë të ndodhë, unë do u them të vërtetën. Sikur çdo çmim të paguaj, kurrë s'do tërhiqem nga e vërteta. A ka aty, a janë të tjerë dumanër? Ka dhe tjerë, por nuk janë të gjithë. Jo, ka prej tyre. Dhe secili prej tyre që zbaton ligjin, ndaj cilitdo qoftë, do ketë mbështetjen, nderimin dhe vlerësimin tim më të madh.